Vastur prezanton Hilton Dreams Resort. Hoteli ndodhet në qendër të Naama Bay, në pjesën jugore të gadishullit Sinai në Egjipt. Hoteli disponon 394 dhoma dhe suita që ofrojnë pamje të nevojshme për ta bërë qëndrimin tuaj sa më komod. Baret dhe restorantet e hotelit janë The Hilton Dream Hotel përveç restorantit qendror Le Jardin ku shërben receta në sistemin buffet, gjithashtu ka dhe restorant a la carte ku shërben recetat e përgatitura me përbërës të freskët të kuzhinës meksikane, italiane dhe ndërkombëtare. Tre baret e hotelit janë afër pishinës ku shërben dhe antipasta, si dhe lobby bar. Facilitetet e hotelit Hilton Dreams Resort është një vend ideal për pushime romantike, zhytje në det ose për të celebruar një event special. Ai ka një qendër biznesi, ndërkohë që për rehatinë tuaj dhe familje, resorti ofron babysitting, aktivitete për fëmijë, menu për fëmijë, pishinë për fëmijë, shesh lojërash, ATM, makina me qira, dyqan për dhurata, qendër shëndeti, lavanderi, staf multilingual, shërbim në dhomë, si dhe sporte të ndryshme.